në ankesën që kanë dërguar më herët? Po, e kam vajzën momentalisht, e ka mine vogël me karroca, bile në bërë janë karrocat, s'mund del kur ka shi. Kur ka shi. Do me thonë, mbetni mrenda në shpi, nuk mundeni me ndodhë. Unë e dalë, se unë jam konë edhe në luftë, unë e dalë. Po, dhe një lloj. Mi shpia hypi, e dalë. Po, dikush s'mund del. Edhe me dalë kanë vështirësi. Do të me i marrë të madhnet si çizmet e minierave. Po, me dalë deri Me dalë deri në rrugë, se E ta në mu vesh me patika. Po, ja me i marrë në qonta ato, me bo diçka, me i lonë që aty. Shumë vështirësi. Kjo gjendje e rrugës shkon deri atje. Deri atje. Qyre qysh është, kjo grup këtu, grup aty, grup aty, ka me kalu. Këtu po, si po bika shi, këtu po mbushka. Po, ne kam në telefon, kur u konë shi. Hajde të shofim nëse mundet edhe Lorendi prej telefonit ta nëse mundën me e po shikus, se na për veti e kemi po, kur na ke dërgu ankesën në numrin tonë të telefonit, që Arta e thot përmendsh, se une hala se kum mësu përmendsh. Po që sho, Diona, ne këto ankesat pa tjetër që i dim me numrat i transmetojmë, edhe deri sa dhe Lorenti na sjell pamjet, sepse ende nuk po e shohim, Diona.